Atëherë zonja Disha, ju lutem a mund të na thoni me çfarë keni vendosur ju që të udhtoni në këto destinacione që sapo përmendët? Atëherë për këtë vit unë dua të provoj një eksperiencë ndryshe, edhe dua të provoj eksperiencën me kal. Pra, dua ti shëtis edhe ti vizitoj këtë bukuri për allore të natyrës me kal. Por duke qenë se një pjesë aty e vendit është bërë shkretë të tjerë, do ishte mirë që unë të kaloroja me një deve për shembull. Ua, shumë interesante, Delinda, nuk më kishte shkuar mendja.